Godinën e bashkisë. Shikoni godinën e bashkisë. Atë bashki Lalieri as nëndër nuk e shef dot. E ka Kurbini. Dhe së shpejti ajo do të inaugurohet, do të jetë bashkia më e bukur. Sepse është e re dhe kur bëhet diçka e re, mundësitë janë që të bëhet më mirë se ato që i ke trashëguar. Do të jetë bashkia më e bukur dhe më funksionale.